jemi kthyer në studio në këtë pjesë të dytë do të cilim pikërisht kronikën që lajmërova edhe në fillim të programit në lidhje me ndeshjen e mbrëmshme në kuadër të kampionatit evropian për vajza. Ka qenë ndeshja Shqipëri-Estoni dhe çfarë ndeshje ka qenë? Kemi qenë me kamerën tonë aty, kemi realizuar një kronik sigurisht mbi ndeshjen e bukur që është zhvilluar, po ashtu edhe mbi një grup tifozësh shumë speciale, shumë të veçanta. Një komunitet gazetarë shqiptare, të cilat më të bukura se kur e kishin bërë atë stadium ndryshe nga çdo herë tjetër. Le të sillim kronikën që kemi përgatitur. Ndjekim. Ka nisur takimi. Një ndeshje fantastike futbolli nga vajzat e kombëtare son dje mbrëma në Air Albania, ku kombëtarja jon mori 3 pikë para në edicionin e ri kualifikues të Euro 2025 që zhvillohet në Zvicër, pasi triumfoi 2-0 ndaj Estonisë. Toj mbetet në mes fush, kjo tentative të majtë dhe shkon në rjet. Shqipëria dominoi takimin që në startin e ndeshjes, vajzat kuqezi patën disa raste të mira shënimi. Sa po ka mbaruar pjesa e parë, si të duken vajzat tona? Vajzat tona mu duken shumë të mira, por mu duken shumë të mira dhe mbështetëset, në kësaj radhe gazetarët që na kanë mbledhur Anila Basha për të mbështetur kombëtaren. Dhe ishte shumë qef dhe shpresoj të vim gjithmonë. Kjo është një ndeshje shumë e fortë, Estonia është ekip shumë e mirë, kështu që edhe goli anulluar që ishte pozicion sipas arbitrit jashtë loje, ishte një triumf, edhe pse u anullua. Megjithatë, të shohim se do shkojmë pjesa e dytë, shpresoj shumë që do kemi një fitore të plotë. Shiko, mund tjetën që ka i fati fillestarit, si me thëmë, po shpresoj që të ecim mbarë, se duket sikur edhe federata në fakt po bu një punë shumë të mirë për hirë të zvërtetës. Një ndjesi personale, si do dalim sot? Do dalim shumë mirë, do dalim shumë mirë, sa po njësi pjesa 2 duhet iki, po që jemi me fitore, kështu që do e mbyllim me fitore. Me energji të jashtëzakonshme në fushë dhe me entuziazmin që tani ekziston në ekip, fal punës profesionale të trajnerit Armir Grima, Fortesa Berisha në minutën e 31 të pjesës së parë dhe Kristina Makstuti në fundin e takimit, ishin ato që shënuan dy golat që i dhanë fitoren kombëtare son. Berisha vjen topi dhe shkon në rjet. Shqipëria 2, Estonia 0. 2-0, si ndjeni? Të lumtur jemi. Bravo Shqipëria. Ja arriti pritshmëritë, ja dolën vajzat tona. Ishte lojë shumë e bukur. Sigurisht shumë mirë. Unë jam njëri i angazhuar me shumë punë, por për kombëtaren e vajzave, patjetër që e gjej kohën dhe duhet t'i mbështesim. Me keqardhje konstatoj që stadiumi ka shumë pak qytetar dhe shumë pak tifoz, por ne duhet ta bëjmë pjesë kulturës tonë që të vinë t'i mbështesin vajzat, sepse në fund fare edhe vajzat ka nevojë të integrohen, të njihen arenën ndërkombëtare dhe të kenë rezultate të mira. Pse jo, sepse jemi një vend që kemi shënuar histori. Janë krenari, janë simboli asaj që unë e them me bindje e ardhmja është vajzë. Do t'i mbështes kudo, edhe në ndeshje miqësore, edhe në ndeshje që ndoshta nuk kanë rëndësinë e kualifikueseve apo të tjera më radh, do t'i mbështes edhe nëse munden, edhe nëse nuk dalin me rezultate siç ne dëshirojmë, do t'i mbështes kudo që të shkojnë. Do jem brapa tyre gjithmonë. Kisha disa kohë që nuk vija në stadium, sot erdha Enkas vetëm për vajzat. Ne jemi një grup gazetarësh që vendosëm të mbështesim sot ekipin e kombëtares shqiptare. Ju uroj suksese deri në fund sigurisht dhe shpresoj që rezultatet, megjithse i ngushtë, por në fitore për Shqipërinë, do të vazhdojë të jetë kështu deri në minutën e 90. Për kryetarën e Komisionit të Futbollit të Vajzave, Anila Basha, emocionet ishin të mëdha. Ndeshja e sotshme prodhoi një rezultat shumë pozitiv për vajzat tona kuqezi, 2-0, ndaj një ekipi që ishte i fortë dhe kualitativ. Por nga ana tjetër, ajo që ne vlerësojmë më shumë është mbështetja që i jep publiku dhe tifozeria e gjërë, qoftë edhe ekipit vajzave, sepse për djem tashmë e dim me kualifikimin e tyre në Euro 2024. Si antare komitetit, por edhe si një gazetare më së shumë të u përpoqa në një organizim krejt ndryshe kësaj here, duke ftuar të gjitha mikeshat e mia të medias për të qenë prezent në stadium, duke marrë dhe fëmijët e tyre për ta parë këtë si një mënyrë tjetër argëtimi, organizimi, feste, takimi, pik takimi, kontakti, por edhe një mbështetje shumë e madhe për vajzat. Një lojë e bukur në fushën e blerët nga vajzat tona, të cilat padyshim kishin edhe tifozët më të zjarta në stadium. Shumë të gëzuar. Shumë e lumtur. Pa. Për kë nga vajzat bëre më shumë tifa? Për numrin 9. Shumë të kënaqur. Për qenë të gjitha se si luajtur, por për më shumë për Megi Doçin, sa të mendoj që ka luajtur më mirë nga të gjitha. Ashtu siç e prisnim. Jeni të lumtur? Shumë. Ne kam gocën futbollistë dhe vi gjithmonë. Urime kombëtarëve.
shumë e lumtur, e unë e dija që Shqipëria do fitonte dhe e dija që në fillim. Përveç se pasioni im është muzika, sigurisht kam pas dhe futbolin dhe si gollat e Megi Doçit bëja dhe unë. Por që jam jashtëzakonisht shumë e lumtur për fitoren, sepse gocat e meritojnë, kanë luftuar fort, kanë punuar fort, kështu që bravo i qoftë, ju dua shumë goca. Një fitore e rëndësishme për skuadrën tonë, emocionuar kapitenja e ekipit Megi Doçi na tregon më shumë pas përfundimit të ndeshjes. Patjetër që jam shumë krenare, shëriti i kapitenit është një përgjegjësi shumë e madhe, sidomos në ekip kombëtar, kështu që falenderoj vajzat, gjithashtu që dhan maksimumin në fushën e lojës, por edhe ato që ishin në stolin e rezervave, sepse jemi gjitha bashkë, gjitha të bashkuara për dal nga ky grup për të kualifikuar sepse na nuk e meritojmë të jemi në këtë grup. Ti e protagoniste e golit të parë, sa krenare ndje? Për mua është gola parë që e shënoj në kualifikime, kam pasur dish një omicore dhe është një ndjenjë që as vetëm dhe nuk jam të besu, po që edhe unë shënova gol në kualifikime. Stadiumi i mbushur kuqezi për të mbështetur kombëtaren e vajzave, pa dyshim për tifozët, kjo ishte një ndër ndeshjet më të bukura. Ky është takimi i dytë kualifikues i Shqipërisë së vajzave që renditet në vendin e dytë me 3 pikë, po aq sa Luksemburgu i vendit të parë. Në fundin e muajit maj, Shqipëria do të luajë takimin e radhës kualifikues në transfert ndaj Estonisë. Ndeshja e fundit kualifikuese do të zhvillohet më datë 4 qershor në stadiumin Air Albania. Shqipëria do të përballet me Luksemburgun. Dhe pas kësaj kronike të bukur, edhe një urim e vajzave shqiptare, sepse në fakt për te kësa ndeshje edhe rezultateve të saj, në fakt është një sport i cili vitet e fundit ka filluar të marrë jetë gjallëri në vendin tonë, edhe sigurisht vajzave shqiptare i urojmë shumë suksese edhe në këtë zhanër sportiv. Ne do të kemi publicitet, këthemi shpejt.